Ashtu ditë që një jetë se kaluar son dhe dhjetar të kuvendit të Arbrit, të mbajtër me 1703 në mëqitit të qezës së des, në Arbrinat hershme, me dashurin ditëm i dejnë e krantimit të 300 vetorit të këti kuvendit. Konferenca i përshënore shqiptare dhe i përshvit e tjerë shqiporës me gëzim e pranuan këtë ideje dhe ngritën një komision ndërdiocezan, i cili ka një vjet që punon për të përgatitur sa mirë shënimin e këtij jubileu të madh, që ka rëndësi për njohjen e së kaluarës së kishës dhe të popullit tonë. Në kohën e mbajtjes së kuvendit të Arbrit në 1703, kisha katolike shqiptare ishte të buzëve dhe përkushtuar nga përkushtuesi roman, i cili me çdo kusht donte ta islamizonte gjithë popullin shqiptar. Në Arbrina të hershme, kisha nuk ishte mundësi asatësia të pranitur zënëve kunu terrorit, varfëris, shtypjes edhe shumë padrejtësive të tjera që i përjeton të njëriu ju. Me ardhin një papën e trejardhe shqiptare, Klementi një mëtë, ki ishte katolike në Shqipëri, në përmjet kryiperit të tivarit Vincenz Zmajovicit, nëziti për zhvit e të gjithë trojër atë ahesh në shqiptare, që ndive në një të vend për të tatuar qartë, objektivat, regullet dhe uzimet për të gjithë barit shqiptarë dhe për besimtarët e tyre, ku vendi në të njëtën kohë, shpreje dhe kundërshtimin e tërë në i bivit të vetë, se cili donin të ndronin tërë në shpare në tërë në pustusit. Ku vendi Arbrit, po edhe jubileu, ka një rëndësi të veçantë për të gjithë në e, pra ndaj edhe kemi përgjësi të angazhojnë të gjithë për realizimin e këtij projekti në rëndësi historike, sociale dhe kombëtare. Kremtimi 300 vjetorit të kuvendit të Arbrit e pasurojnë edhe disa ngjarje të rëndësishme dhe detyrori i vizitës shoqërisë së tij Papa John Paul II në Shqipëri, shkurimi 40 vjet të parë shqiptar pas rënimit të sistemit komunist dhe detyrori i Karitasit shqiptar. Në ecjen e përstrigjes shpirtërore janë të ftuar të gjithë diocezat, familjet dhe bashkësitë rregulltare të organizojnë shtekjen të kisha shëngjohet me mërqi, ku është mbajtur kuvendi i Arbrit. Për mbajtja kuvendit në vijet e trashe është kjo: ushtrimi i fesë, apostatit e fesë, krita katolike, darimi besimtarve, nga jo besimtarve, mësimi themelor të fesë katolike, predikimi i fjalës së Zotit, të kremtët kishtarë, agjerimi, kreshme, betimin në rëndë, sakramentet, pagzimi, krezmimi, rëfimi, kungimi, vajimi i fundit, udhëri shenjë, martesa, zhdukja e shpërdorimeve, i përzhvim, vizitat i përzhvimore, lidhje me kongregatën e Romës, kufijtë i përzhvive, kufijtë i përzhvive së putit, krahina apostribës, transformimi i familjeve, objektit e kultit, altaret, mesha famulitare, pajisjet shenjtë, varezat, famulitaret, tuarët e famulitaret, zëvët e kolegjit të propagandës, etrit misionar, shkolla e Korbinit dhe Lezhës. Aktualiteti këtyre materialeve ishte i madh, po thuajse për të gjithë gjeneratat e mëdhenshme, kështu që kishte kërkesë për përkthime dhe botime të reja. Në gjithë të tjilë, bënë edhe për kohën tonë. Në nismën të ti mirëqarit të ri, në përmjet dhe në të ri së përlojshme, gjatë këntimit të 300 vjetorit të kuvendit të Arbrit, dhe të mundin një ringjallje shpirtërore që hapë shtigje dhe perspektiva të sigurta për një të ardhmë më të mirë e më të lumtur për të gjithë ne si në pikpamje fetare, shpirtërore, ashtu edhe kombëtare e kulturore. Jeton grija e perendis, janë shive
Sepse prania kishës katolike në vizet tona ishte një barriere fuqishme
që pengon dhe politika e tyre për shkontarizimin dhe asimilimin e shqiptarëve. Hapësira geografike shqiptare, ku shkryvër më të rinë e vetë kisha katolike gjatë shekëve të mesjetës në pas, i ngjante një ishull të rrethuar nga një det politik teokratik armisor. Prandaj që të përballon dhe këtë rrethim dhe të mbjetonte, kisha katoliko të reguat tolerante në Shqipëri dhe u lidhë fort me mjedisin dhe traditën kombëtare shqiptare. Është një ngjarje e shënuar e historisë kishtare të shekullit 18 dhe një halkë e rëndësishme e historisë kulturore dhe kulturore që lidhë fundin e mesjetës shqiptare me fillimit e rilindjes kombëtare. Aktet e këtij vëllendi, të botuara edhe në gjuhën shqipe, përbëjnë burimin më të rëndësishëm të gjysmës së parë të shekullit për studimin e historisë gjuhës shqipe të shkruar. Në ardhi, një sinullën shkrimet e shekullit 18 në gjuhën shqipe. Në ditë se përkryrë nga latinishtja dhe përgatitur për botim nga misionar të huaj, kjo vepër i unë vlerat e saj për njohin dhe studimin e shqipes. E shkuar në fillim të shekullit 18, ajo është vejimi letërsi shpetarit vërjut me autor të saj të mdhej Buzukun, Budin, Bardin e Bogdanin, që levruan Shqipen të shekull ma heret. Ajo të shmanqar për formimin e një kojneje letrare, ka dita stilës zefil në gjysën e dytë shekullit 16 dhe vijat panër prejre për ma shumë se dy shekull. Uniteti dhe vazhdimësia kësaj vepre me atët me pashme, që u shkruan nga autor fetar të vëllut, shfaqen në lëndën e saj, në qëllimet e botimit, në gjuhën, alfabetin e përdorën dhe në frymën e saj të përgjithshme. Ajo është e afër sidomos me qetën e profetëve, që shërëmtiken më të dashur e bërinit prozës shkipe në letërsin tonë të vjetër. Vepra Bogdanit njohu tre botime të ndryshme. Njëri për këtive i fundit doli në dritë me 1702, një vit para se të vire i kuvend i armit dhe 4 vjet para botimit të akteve të tij. Si një vepër e shkruar para 300 vjetës dhe 100 vjet pas botimit librit të pamit të unë shqipe, kuvend të unë shërbej një dokument i rëndësishëm për të hullumtuar shkrimi e shqipes të fillim të shekullit 18. Në përgjithësi mund të shqyrtohet pasuria fjalorit, hyrja dhe integrimi i huazimeve nga gjuhë të ndryshme dhe sidomos shkallat e përkimit huazimeve turke, që pas ma shumë se të shekull rëbimi ishte shumë e madhe sa jetë që të në vetën e përnurë. Por vlera këti dokumenti rritet aqë me shumë, po ta karatojmë atë me dy shkrimet të tjera të asaj për juve, do shkrimin e Gjota Ferratës, që shkuar 4 vjetë me vonë dhe gramatikën e Daleqës, që shkuar me 1716. Për kundrejt të shkrimeve, ku shqitja dhe një janë të pakë, ku dhe në arkët paracitet një vetë për e plot, me një shqipe të përgjashme e një akushme për të dhe ndjëtime për djene dhe shbedin e saj për kohën kur u shkrua. Kërë në të cilin po e përkultojmë sot ku vendin e arve, njëtë të dhe ideja që shqiptarët, duke qenë në vetë ndryshme, një qita të kanë kultivuar një tradit, një mënyrë të folur tradicionale që kanë nderuar, kanë respektuar edhe në shqiptarën e të shqiptarën e të shqiptarën e të shqiptarën e një përëndje që ligjet janë të njëta për të gjithë ndryshimi ndryshë, nuk në shonë një barazia e të drejtave është të flotë për të gjithë padavit dhe kjo ide është kuhër pas të mëtej pas të vendit arkët nga rëgjimit, një të qatë nga pashkërbasa, në të të rëgjit e në të të në shqipërit në shqipërit, cilës të janë referuar shumë historianë, cilës duhet në të vërtetë i referohemi edhe mëtej, edhe sot, sepse ka asfiksime me të bukua që ka rrujë të poku shqiptarja, në gjuhë e kristime dhe shqiptaria e bashkaria shqiptore, shqiptrore e të gjithë shqiptarë të të janë. Falem të rrujë. Kërë në të pari, e rëndësishme është që duke mbështetur në relacionet e vizitorëve katolikë të shekullit të 17, të fundit të këtij shekulli dhe fillimit të shekullit 18, fshatrat e juridiksionit të diocezës së Lezhës të përfshira në 17 famili, përfaqësonin një nga bastionet e katolicizmit shqiptar dhe dihet studimet kanë provuar në bazë të dokumentave
se dioqeza e Lezhës ishte dioqeza e cila ishte prekur shumë më pak se dioqezat e tjera katolike nga procesi islamizimit, po të llogaritet përqindja islamizimit në rreth në dioqezën e Lezhës ka shifrën 11%. Pra një shifrë e cila që është shumë më e vogël se sa përqindja islamizimit në dioqezat e tjera katolike dhe shumë lartë dioqezave të Shqipërisë mesme të cilat në shekullin e 17 u islamizuan pothuajse tërësisht. Në vitin 1703 paraqitet një afikulur nga pikpamja demografike. Nga 45 shtëpi që ishte gjithse qyteti, 30 syrës ishin investimit katolik, ndërsa 15 muslimanë. Po të kemi parasysh një relacion të i peshkit Lezhës të vitit 1629, i cili nga bënd të vitur se qytetin tjarë ishte 170 familje katolike dhe një numër të matë muslimanës, duket qarë se vetë qyteti Lezhës ishte pësuar një rënje të ndjeshme në rrjedhë në shekullit 17, përsa i përket zhvillimit ekonomik dhe shoqëror. Vlenë të theksohet gjithashtu se fshati Mërqin, ku mbajt kuvendi Artnit, të tue 300 vjetë më parë, si pas të dhënave të arkiteshkrit të Tivarit Zmajevic, ishte gjithsej 20 shtëpi, nga të cilat 34 ishin katolike dhe 6 muslimane. Zmajevici e paraqet Mërqin si një vend shumë të këndshëm dhe të ekspozuar për balë pushave të Lezhës, Zadrimës, Shkodrës dhe Krujës, të cilat i zotron dhe duke u qëndruar për sipër. Fshati ishte selini peshbënore dhe kishte kishën e vetë në pajtorë Shëngjon Pakzusin. Një naturisht karakteristike që shoqëroi procesin e ndryshimeve në panoramën fetare të Shqipërisë gjatë sundimit Osman ka qenë krishterimi i fshehtë i quajtur ndryshe kriptokristianizmi. Krishterimi i fshehtë përfaqësonte një gjendje kalimtare të besimit gjatë të cilës individ të krishter, katoliko apo ortodoks qofshin, e pranonin islamin vetëm formalisht me qëllim që të shpëtonin pagesës të gjizjes, detyrim të specifik për të krishterët, shteta si krishterë për andorisë osmane, si dhe të gëzonin barazim me muslimanët në jetën shoqërore. Ndërsa në publik individ të tiju, paraqiteshin si musliman, banin emra të sferës islame, shkonin në xhamin, fshehurazi në jetën private, praktikonin krishterimin. Krishterimi fshehtë ka qenë i pranishëm si në mesin e popullsisë katolike ashtu dhe asaj ortodokse. Në oftimi më i hershëm që kemi rreth ekzistencës të kësaj bukurie, na vjen nga relatori katolik i fillimeve të shekullit 17 Marin Bici. Në relacionin e vetë për gjendjen e katolicizmit në Shqipëri dërguar se vitë të shenjë të Romës në vitin 1610, a i përmendë dhe vizitën e tim të bërë në fshatin në Kalvati o shumë lartuzit. Fshatin në fjallë si pas vizitatorit, ishte gjatë 10 shtëpi katolike dhe 10 muslimane. Me gjithatë, edhe këto të fundit, gjithni si pas relatorit, dionin kontribuonin për mbajtjen e pritit, pasi gratit ishin krishtera. Sa herë që arkiteshti Marin Bici, hyrte në kishën e këtij fshati për në shqip, a i gjendë atë një musliman të ullur pranë altarit. Një ditë për i fundit i gjishtën vizitorit e lartë të kishës të Tivarit, se ndonë se në rrethanat dhe qanta kishë qeni detyruar kalon dhe në islam, a i rrunde në zemër besimin e krishterë me të cilin ndonë të tjeton të dhe të biste. Duket se krishterimi i fshet me të të ko, ishte fituar një përhapje të gjërë, për deri sa po relatori më sipër nga bënd të njohur, se me këta të mirë, me zëtë në nënkuptohet të krishterët e fshetë, që besojnë se mund të ushtrojnë islamin duke mbajtur në zemër besimin e krishterët,
është mbushur perandoria osmane. Njoftimet e nëmonshme të relatorëve katolik gjithashtu na bindin për shtrirjen e gjërë të kësaj bukurie edhe në mesin e popullsisë shqiptare. Është i pranishëm në festat tona duke pranuar kërkesën që ne i peshkëvim Ekleria Apostolike duke interpretuar vullnetin e pavarshme të atit shumë të lumtur që në kishën e Shqipërisë të krentohet me devotshmëri dhe me solemnitet të përshtatshëm të shëndjetori sinodit të mbajtur në vendin e Mërçisë me 1703, që ndimoj shumë të rriti në rritin e fes gjatë të pushtimit otoman. Me janë të këti dekreti, me kaqësi jepë indulgencën të shënuar si më poshtë, me qëllim të falenderojmë Zotin për dhuratët që na ka dhenë për të përforsuar bindjen e besimtarëve shqiptarë drejtë të kishës katolike në bashkim hierarkik me atin e shenjë dhe me i peshkëvinet e tyre, dhe kështu të zhvillohet me bollek jeta ungjillore, mbi të gjitha me ushtrimin e virtyteve të fesë, të shpresës dhe të dashurisë. Në mënyrë që e drita e fesë, në përmjet të shembujve të shenjtë, të zhndrisë edhe qytetareve shqiptarë që janë jashtë të kishës e katolike. Pra, derisa besimtarët që do të marrin pjesë në këto kremtime, të mund të gëzojnë në mënyrë më të gjerë për fetimet të si përmendura, duhet të hapet të dyre me bollek thesari shpirtëror i meritave të Krishtit shëlbues, Gjës Mari dhe të shenjtërve në përmjet të dhuratës së indulgencave, si që duhet këtu. U jepet indulgencia e plot si pas regullave kanonike në fuqi, do më thënë, pasi të kenë bërë rëfimin, sakramendor dhe kongimin e shenjtë, edhe pasi të jenë lutur për qëllimet e atit të shenjtë, duke larguar krejtësisht shpirtin e tyre, prezhdo lidhjeje me mënkatin. Të gjithë besimtarëve të gjitha çarçeve kishtare, që në vitin 2003 do të bëjë një shtegëtim të shenjtë të kisha katedrale, ose të kisha e shenqonit në mërqi, ose të shenjtëroria e zojës të këshillë të mire në qytetin e Shkodrës, ose në vendet të shenjtat të tjera që do të caktohen prej ordinareve të vendit. Dhe në këto vende do të marrin pjesë me devotshmëri në meshe e shenjtë, ose në lutje të tjera, ose do të vizitojnë vetëm o në grupe kishën katedrale ose shenjtëroren e vendosur prej ordinarit dhe aty do t'i kushtojnë një kohë të caktuar meditimit të devotshme. Duke shtuar edhe lutjen aty hyn, besojmën në njërin prej mënyrave të miratuara dhe lutjen e drejtuar Virgjës Mari në datat si më poshtë. Me 14 janari, kur u hapen solemnisht krentimet, me 25 april, në dietivjetorin e shtegëtimit të papës e Gjohn Palit të dytë dhe të shugurimit të katri peshkëvive e shqiptarë.
të kryej prej të njëjtin atë të shenjtë. Në ditën e ngritjes së Karitasit Shqiptar, në ditët 17-18-19-or, ku do të përfundojnë solemnisht të kremtimet. Në ditën në të cilën Nëna Teresa Lavdia e Kishës së Shqipërisë do të kurorëzohet me kurorën e të lumturve. Çdoherë që do të marrin pjesë me devotshmëri në kremtimet jubilare, që do të kryesohen prej të njëjtën shkelqësisë i peshkëvit diocesan ose i administrator apostolik. Njëherë në një ditë të zgjedhur në mënyrë të lirë prej besimtarëve. Nëse nuk do të arrin të bëj asatë, do të mund të fitoj në gjensën e plot duke u bashkuar me ata që do të kryen në mënyrë të përsashme rritjen e caktuar.